Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Po Gradeci u kthye në një arenë të madhe sportive ku për herë të parë zhvilloi një garë triatloni në ujërat dhe rrugët e qytetit. Triatlon Po Gradec 2026 solli në zemër të qytetit me qendër aktiviteti Sheshin Odeon, rreth 100 atlet nga Shqipëria dhe rajoni, ndërsa qendra qytetar dhe sportdashës ndoqën nga afër sfidën e veçantë. Gara nisi në orën 9 me disiplinën e notit në ujërat e liçenit të Ohrit, një prej segmenteve më sfiduese për sportistat. Më pas atletët vijuan garën në biçikletë në rrugët e Po Gradecit dhe zonave përreth për ta mbyllur me disiplinën e vrapimit, në një përballje që kërkon përgatitje fizike, qëndrueshmëri dhe përqendrim maksimal. Triatloni është zhvilluar në 2 kategori kryesore, sprint dhe olimpik, si në garat individuale, ashtu edhe në formatin ekipor relay, duke sjellë në Po Gradec sportistë të moshave të ndryshme, nga të rinj 13 vjeçar deri te veteran të këtij sporti. Organizatori i triatlon Po Gradec, Julian Lekoçaj, thotë se zgjedhja e qytetit liçenor nuk ishte rastësore, pasi natyra dhe terreni ofrojnë të gjitha kushtet për zhvillimin e një eventi të tillë. Atëherë, jemi në Po Gradec sepse Po Gradeci e ka bekuar Zoti. Domethënë, ka krijuar kushtet e favorshme për të bërë një garë triatlon. Dhe vim për herë të parë me këtë edicion triatlon Po Gradec për ta bërë një traditë përvitshme dhe për të konkuruar dhe 3 edicione të tjera që janë në Tiranë, në Shkodër edhe në Himar. Kështu që shpresojmë që do të ecim mbar. Gjithashtu këtu garojnë mbi 103 garues, domethënë janë në këtë garë dhe konkurrojnë për 2 kategori, olimpik edhe sprint. Ju uroj suksese, ne kemi ardhur për ta zgjuar nga gjumi pak Po Gradecin, jo vetëm me maratonat e vrapit, po themi, por edhe me një garë të veçantë siç është sporti i triatlonit dhe ndoshta në të ardhmen pse jo një Ironman. Për sportistët pjesëmarrës, sfida në Po Gradec ishte një eksperiencë e veçantë, jo vetëm për vështirësinë e garës, por dhe për natyrën dhe atmosferën që ofroi qyteti. Sportisti nga Kosova, Albion Ymeri, e cilësoi garën një provojë të bukur dhe një hap të rëndësishëm për zhvillimin e triatlonit në Po Gradec. Gara e vështirë, po shumë e bukur. Po Gradeci është shtet shumë i bukur, era parë që po bëj triatlon këtu, ishte jashtëzakonisht e bukur. Ju nga vini? Unë jam nga Kosova. Ke qenë rekord të mira në Po Gradec në Olimpiadë? Triatlonet më parë s'ka pas, mirë po ka pas garat vrapimit dhe maratona e Po Gradecit që është. Po kam qenë, por triatlon jo. Ishe shumë kolegë të përgatitur pashtu, ja? Po, patjetër. Sa kosovarët fitojnë të dyja garët, edhe 705 vjeçën dhe olimpikun. Si e shpjegohet kjo? Po, e shoku jem Gjenë se ne stërvisim bashkë, do të jemi paka shumë nivelin e njëjtë, kështu që kemi vendosur njëri me bë sprintin, njëri olimpikun edhe u ndam 2 të kënaqur. Natyra si është e favorizon apo? Kush natyra? Klima e mirë, se është paka shumë e ngjashme me Prishtinën. Lartësia ambientale është rreth 600 apo 700 metra, do të thonë stërvitem në këto kushte, nuk është diçka më ndryshe. Dhe për triatletin nga Prishtina, Genci Isufi, organizimi i parë i këtij lloji në Po Gradec ishte një sukses, ndërsa ai vlerësoi veçanërisht atmosferën dhe kushtet e garës. Faleminderit mas pari për ftesën, unë si profesion e kam domethënë triatlonin, jam triatlet. Gara ishte fantastike, edhe duhet marrë parasysh pse është organizimi i parë këtu në Po Gradec në triatlon. Ka një organizim perfekt. Pjesa notit ka normal, pjesa pak më e vështirë për mua, po pjesa biciklës e vrapit ishte fantastike. Unë vi nga Prishtina. E vite që merresh me sport? Po, i ka dikon 4-5 vite që merrem me sportin e triatlonit, andaj e konsideroj veten si triatlet. Mes pjesëmarrësve ishte edhe 19 vjeçari nga Selaniku, Andon Senka, i cili e provoi për herë të parë një garë triatloni në Po Gradec dhe e vlerësoi veçanërisht segmentin e notit dhe pamjen e liçenit. Unë jam Andon Senka, jam 19 vjeç, jam nga Selaniku, por erdha këtu në Po Gradec që të bëj ndeshje. Sa e vështirë ishte? Ishte pak e vështirë, noti ishte shumë bukur edhe bicikleta, edhe pamja ishte shumë e bukur, me liçeni. Vrapin e ngatrova çik rrugën, por mirë ishte. Sepse ti ishe pothuajse deri në momentin e fundit ishe fituesi. Po, e ngatrova te vrapi, më kaloi ku është i pari, këtë. Era parë që merr pjesë në triatlon? Jo, nuk është herë e parë, është herë e parë në Po Gradec. Po. Ti marr pjesë në tjera? Po, kam dalë i dytë në Greqi, jam kampionati i dytë në Greqi. Këtë. Ishte
si i kënaqur me kaq? Po, jam shumë kënaqur, jam shumë i lumtur. Koha ishte shumë e mirë. Për vrapuesin dhe maratonistin pogradecar Dorian Hoxhallari, eventet të tilla janë një mënyrë për të promovuar sportin dhe për të afruar më shumë të rinj drejt një stili jetese aktive. Në triatlon, po bëra distancën sprint, i vetëm, për 1 orë 20 minuta. Sigurisht pogradeci nuk shgënjen asnjëherë qoftë me natyrën, qoftë me mikpritjen, qoftë me organizimin. Ishte një garë fantastike, çdo gjë shkoi shumë mirë dhe gjithë besoj jemi të kënaqur. Si duken kushtet për sportin pogradecës? Është pak më vështirë? Ne mundohemi gjithmonë të promovojmë sportin, sigurisht rinia është pak, le të themi, neglizhente, por me anën e eventeve dhe me anën e mesazhit që përçojmë ne, mundohemi që të ingranojmë sa më shumë të rinj për qasje ndaj sportit dhe jetesës të shëndetshme. Faktu merri pjesë shumë shpesh edhe në Po, maratona të tjera. unë jam maratonist, kam bërë 8 maratona në gjithë botën, le të themi, dhe pogradecin gjithmonë si vendlindja ime e zgjedh gjithmonë, edhe për gjysmë maratonën dhe për triatlonin kësaj radhe. Me përfundimin e kësaj gare të parë, Triatlon Pogradec 2026 synon të mos mbetet vetëm një aktivitet sporadik, por të kthehet në një takim të përvitshëm për sportistët vendas dhe të huaj. Për te garës dhe konkurrencës, ky aktivitet solli një tjetër mënyrë për të promovuar qytetin liçenor duke ndërthurur sportin, turizmin dhe bukurinë natyrore të zonës. Pjesëmarrja e atletëve nga vende të ndryshme të rajonit dhe më gjerë tregon interesin në rritje për zhvillimin e disiplinave të tilla dhe jashtë qendrave tradicionale sportive. Triatlon Pogradec 2026 u mbyll me suksesin e një edicioni të parë, por me ambicien që në vitet e ardhshme gara të zgjerohet më tej, të ketë më shumë pjesëmarrës dhe të shndërrohet në një nga aktivitetet më të rëndësishme sportive që zhvillohen në qytetin e Pogradecit.